Herë në ndërim të heroit të Kosovës Enver Zymberit, sot me 6 shtator, në ditën e themelimit të policisë të Kosovës, përbëjmë një minutë ndërim këtu të vendi rëndës. Gardi. Sa shpejt u bo kjo dhe të? Të jo. Ti ka të jo, të ka ma shumë se të jo. E nëmë të ditë punë. Së në ti ka të jo. A do një prezidemi ka të jetë? Në kidojnë e përrisë. Në kidojnë e përrisë. Në kidojnë e në kidojnë. Bo, pa i vjetë shumë. U po të në gjithmonë për të një. Gjithashtë të pandirë. Se dhe të gjuar, dhe të një. Pandirë gjithashtë. Kalle me të mira, kalle me të mira. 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 K